Hello everybody, here we are again, ja ku jemi përsëri, përshëndetje, zonës së klasës së 9. Siç e dhe vini re, jam tek pjesa hyrëse e librit, jemi tek moduli 6 bashk, mësimi 6F për këtë radhë, që është mësimi Unesco. I gjithë fokusi i këtij mësimi është që ne të promovojmë dhe të nxisim informacion për këtë organizat të Kombeve të Bashkuar, dhe të mësojmë gjithashtu fjalor që ka lidhje me arsimimin të drejtat, lirit, promovimin apo nxitjen. So the whole focus of this material is actually getting to know information about this United Nations organization and promoting new vocabulary related to freedom of expression, freedom of human rights, and so on and so forth. Listen and focus also on the very first exercise. You have it on your screens. Fokusohemi tek ushtrimi I parë. E keni të gjitha atë në ekranin tuaj. What do you know about UNESCO and what would you like to know about it? Siç edhe e vini re, aty keni një pyetje, çfarë dini, pra informacion të përgjithshëm për UNESCO dhe çfarë do doni të dini për të. Për të shuar kuriozitetin, let us introduce some information. Për të shuar kuriozitetin të lestar, pra edhe njëherë le të prezantojmë pak informacion për UNESCO. It's an international organization connected to the United Nations. I think it protects historic sites and helps to solve social problems. Pra, siç edhe kishit mundësi ta dëgjonit, the author, the speaker said that it is an international organization connected to United Nations. Pra, ishte një organizatë ndërkombëtare që ishte e lidhur me Kombet e Bashkuara. For further information, let us focus on the reading material. UNESCO. Actually, we are going to read and listen to it, and after that, we'll discuss some of the key vocabulary related to it. Në fillim, do ta dëgjoni dhe ta lexoni. Më pas, do diskutojmë pjesë fjalorit kyç për këtë pjesë dëgjimi dhe leximi. UNESCO. Everyone has the right to an education. During World War II, 1939 to 1945, a number of the Allied governments of European countries met in London to discuss ways of improving education after the war. The idea became very popular and took on a universal aspect. Later, in November 1945, a United Nations conference was held in London to discuss the matter further, and the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization was created. Its mission was to help build peace, wipe out poverty, and help countries to develop and communicate through education, the sciences and culture. Since then, the organization has worked to improve education worldwide, believing that it is the key to social and economic development. Today, the organization has 193 member countries, with its headquarters in Paris. It strives to reduce poverty, promote peace, defend human rights, and celebrate diversity among the people of the world. It focuses on improving the standard of living in Africa and on reducing inequalities between men and women all over the world, but also does a lot of other work, including wildlife conservation and protecting our cultural heritage. So far, UNESCO has improved the lives of millions of people across the planet by providing them with education as well as promoting freedom of expression, freedom of the press, and access to information. It has founded and funded many humanitarian, scientific, and cultural projects,
It has also helped protect a number of historic monuments and natural habitats, including the Acropolis in Athens, Greece, and the Great Barrier Reef in Australia. UNESCO is a great example of how people all over the world can work together to improve the standard of living of all our fellow men and women. Siç edhe votëre, kishit mundësi të dëgjonit dhe të lexonit pjesën e leximit dhe dëgjimit njëkohësisht, dhe gjithashtu patët mundësi që të gjitha fjalit, ndërkohë që i dëgjonit, ato ishin të drejtëzuara. Se votëre, gjithashtu në krahun tuaj kam shënuar disa terma kyç, të cilat unë do t'i diskutoj, do shtoj edhe tjera gjatë interpretimit. Fraza e parë, sepse nuk është thjesht term, është tokë fjalës, është Allied Governments, që vjen nga Alliance, pra Qeveritë e Bashkuara. Improve education, përmirësoj arsimimin. Wipe out poverty, fshi ose zhduk varfërinë. Headquarters, që janë qendra apo seli. Ne kemi promote, dhe në tekst ju e keni promote peace, nxis, ose zhvilloj, promovoj paqen. Unë do shtoja këtu një term tjetër, cila është celebrate diversity, përgëzoj për ose përkrah shumëllojshmërinë dhe diversitetin. Then you have inequalities or reduce them, që po i reduktoj ato, pra pabarazit. Promote freedom of speech, nxis lirinë e shprehjes. Nxis lirinë e shprehjes. Freedom of press, lirinë e shtypit. And access to the information. Pra nxis të drejtën për të aksesuar informacion. Këto ishin disa nga termat kyç të cilat unë doja të diskutoja me ju, zënës nderuar. Tani është momenti që ne të kalojmë tek një pjesë tjetër. Read again and answer the questions. Lexojmë përsëri, ju përgjigjemi pyetjeve. Created UNESCO, the United Nations. Why was UNESCO created? To improve education after the war. What are UNESCO's main objectives? To help build peace, wipe out poverty, and help countries to develop and communicate through education, the sciences, and the culture. How does UNESCO protect cultural heritage? It has founded, pra ka themeluar, and funded, dhe ka financuar, many cultural projects and help protect historic monuments and cultural habitats. For UNESCO, what is the key to human development? Education. Të kushtimit 3, ne kemi disa fraza të cilat unë dua që i konsiderojmë bashkë. Si mendoni? Do jetë e saktë? Po. Është e saktë. Të dëgjojmë si shqiptohet. Allied governments. Allied, nga alliance, kemi allied governments. Idea the popular, which word do you think I should add? Cilën fjalë mendoni që duhet të shtoj? The idea became. Okay, so became popular. Idea became popular. Then you have this development. Ishte saktë. Atëre, nuk është promote development, nxis zhvillimin, është economic development, jo se promote nuk shkon atë saktë, por që të shohim që promote të përdorim një kontekst tjetër, economic development. Okay, ta dëgjojmë. Economic development. Peace,
Atëherë i bie që është këtu, përderisa si ishte zhvillimi, do të thotë që nxisim paqen, promote peace. Është e vërtet, ja ku e kemi. Promote peace. Promote peace. Human rights. Dhe termet që na kanë ngelur janë këto që ne shohim pa përdora, shohim defend. Po, defend human rights. Mbroj të drejtat njerëzore. Defend human rights. And then you have this heritage. Of course, it's cultural heritage. Cultural heritage. Expression, freedom of expression, liria e shprehjes. Si ju kujtohet, ne morëm edhe freedom of press, lirinë e Freedom of shprehjes, expression. and freedom of access to information, të lirinë për aksesimin e informacionit. You have historic monuments, monumente historike, Historic monuments. and improve the standard of living. Mirësoj standardin e jetesës. Improve the standard of living. Pra, këto janë frazat kyçe, të cilat ne përpoqëm t'i lidhnim, siç ndodhet rëndom nëpër ushtrime, përpoqëm t'i zgjidhim dhe gjithashtu juve edhe i dëgjuar shqiptimin në mënyrë që t'i përdorni. Then you have the exercise number 4, the last exercise. Find out more about what UNESCO does. Zbuloni më shumë për atë se çfarë bën UNESCO, pra cili është fokusi i UNESCO-s. Visit www.unesco.organization, take notes, and present your findings to the class. UNESCO is involved in a variety of activities connected with education, natural science, social science, culture, communication, and information. It helps adults have access to education, not just children. It helps universities share information and helps schools around the world cooperate in projects together. UNESCO names important projects and places. It promotes international peaceful events such as World Press Freedom Day and International Literacy Day. UNESCO also provides money for museums, education centers, and scientific conferences, and much, much more. So, you had the information and you had much more information about UNESCO. Siç edhe e vutëre kishit shumë të tepër informacion për UNESCO. Përpiquni të shkruani një material, përpiquni të konsideroni frazat kyç dhe të paraqisni me shkrim gjetjet tuaja për UNESCO. Ju përshëndes të gjithëve, ju uroj shumë shëndet juve dhe familjarëve tuaj.